Ikme përzit të gjithë përbërësit me lugë mire mirë, e marrim edhe kapokun e kavanozit, e mbillim, edhe marrim kështu kavanozin e tundim mirë. Përshëndetje nga kuzhina Nirit, sot kam vendos me ndo me juve edhe një sirup natural për largimin e kollit thot ashti, me kon të vol, kon të takojsh, shoqe, se ko më thonë, në garrok një koll më shknit në qiti. Dikush ka koll të njëm, pro me kelboz, dikush koll të thot. Kulli thot është edhe ma i kertë, sepse kretë këtu të më shknit. E këni po që është dieg gjyksi edhe është me dhimbje të fytit, po ashtu edhe i thot bashk ma i zi se kulli me kelboz. Është për pastrimin e mëshkrive edhe është për juve që keni dhimbje të fytit. Krejtë që na në vëjitën janë, dy lukë të mes me plot me gjengjefil që i gryni në gryse, dy thelbi hudhër i gryni në gryse, 4 lukë të gjelës me mjolt, mandej një lukë të gjelës me ufull të mullës, edhe dy lukë të gjelës plot me ujë të ftoht. Këta janë përbërësit që na në vëjitën për përgaditjen e sirupit, natural për largimin e kollit thot që largon me të vërtet me njëherë edhe ja u largon qatë djekësimin kur të kollit një keni pa, kur keni kollin e thot krejt gjyksit thejrë se është koll i thot dhe ma i keq se kolli me kelboz. Pra hudhra është antibiotik natural, gjengjefilli është shumë i mirë, po ashtu ufulla e mollës edhe ajo mjolta. Pase po, pa ujë, nuk kohjet, kështu që gjithë përbërësit janë natural pas një efekt ansuar për shëndetin. Në morim një kavanoz të qelqit. Hedhim ufullën, ujë në ftoft, dy thelbi të hudrës, që kemi grypo në gryse, gjengjefillin, që kemi grypo ashtu në gryse, edhe po ashtu tash qesim 4 lukë të gjelës me mjolt brenda në kavanoz. Basi e kemi qitë edhe mjoltën tashti i përzina të gjithë përbërësit se boshku me lukë. Mirë e mirë. Basi e kemi tundë pro edhe kavanozin, sirupi është gati. Përdorimin e bani kështu, edhe mundeni me një herë me ja fillu me përdor. 3 herë nditje para buke nga një lukë të mesme e merni nga kjo sirup. Pa e ku lukë kështu që është, pro se që përshihet. Kjo sirup vlen të përdoret edhe për triturit, po ashtu edhe për femijet. Është shumë e mirë edhe për femijet që në zonë pro në gjyks, nga bronhiti ose bronitizi, po ashtu edhe për të rriturit. Pra, 3 herënditje nga një lukë të mesme nga kë sirup natural. Në bas përdorimit, e merë një kavanozin edhe e lenin në frigorifer. E shef një efektin brenda 3 dite, a keni më kull ose a keni më flajtë si kingji. Faleminderit për krajnë që ma bani, komentet e bukura, faleminderit për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit që provoni çdo recetë timen edhe me shkruani gjithmonë për efektet që jeni të kënaqura me gjithë zemër pra ndaj receta me juve. Deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit, të them, miru pofshim.